Policia kufitar ju shkonë në ndim në dy rrasë të shtetasve që rezikuan në mbytësh në detë, në shëngjin dhe në Velipoj, kështu pas marje së njuftimit se dy shtetas që polëndroni në pedalon në plajnë e shëngjinit ishë në rezik sepse për shkaktere së fort kishë në humër kontrolin bimjet lëndruese dhe ishë nërgua shumë nga bregu, shërbimet e policisë kufitar kanë njësër me njërë kërkimet për gjetin e tyre. Pas kërkime me mjetin lëndruës të policis kufitare janë konstatuar e 3.000 lirak bregut, 2.000 lëndruës pedalon dhe 2 drejtuës të tyre, shërbimet e policis kufitari kanë zirë në breget 2 shtetës, bashkëmjit e tyre, Gjithashtu shëndet politicisë kufitare të Shkodrës kanë shkuar në ndihmë një shtetësi që ishte në rrezik mbytie për shkaqe të larta në plazhin e Velipojës, pas ndryshues së shpejtë shërbimet e policisë kanë dhënë në breqet të shtetas dhe i kanë dhënë ndihmën e parë.